Gjeracina, sa është i rëndësishëm takimi i dyti grupit punuës dhe a e shtyn propozimin francez liberalizimi i vizave për Kosovën? Gëzim, është shumë i rëndësishëm këtë takimi grupit punuës, sepse do të bëhet e qartë nëse në propozim do të përfshihet ETIAS si afat kohor për momentin e liberalizimit të vizave për Kosovën, presidenca Çeke, si që e tha edhe ti, tashmë e ka përfshirë këtë formulim në propozimin më të ri, i cili do të hidhet për diskutim gjatë takimit të grupit punues për viza. Grupi punues për viza takohet nesër dhe pas nesër, për mbase pika e Kosovës do tjetë pas nesër me datën 10 në agend. Mirë po, këti takimi i ka paraprirë një takimi sotëm i ekspertëve të shteteve anëtare të bashkimit evropian në kuptim të përgatitjeve për takimin e grupit punues. Nuk ka shumë informacione nga ky takim, pos disa sinjaleve se Franca nuk heq dorë nga insistimi që të lirë liberalizimi i vizave për Kosovën me funksionalizimin e ETIAS-it. Arsyetimi i Francës është se edhe shtete tjera të cilat presin liberalizim e kanë këtë lidhje, ta quaj ashtu, me ETIAS-in, para se gjithash Katari dhe Kuwaiti, të cilat tashmë e kanë në tekst të miratuar se liberalizimi vizave do të ndodhë në momentin kur ETIAS të jetë plotësisht funksional, ndërkohë që këto dy shtete janë shumë të avansuara në kuptim të procedurave se sa Kosova. Tani ekziston një grup tjetër i shteteve cili insiston që procedurat për liberalizimin e vizave të kryhen gjatë këtij viti dhe të jetë data e qartë, mirë po mos të jetë lidhur me ETIAS-in, qoftë kjo datë jetë edhe nëntori i vitit që vjen, mirë po të eliminohet fjala ETIAS, diçka që duket se për momentin nuk mundet të ndodhë, me që Franca nuk është e vetmuar, por ka edhe shtete tjera të cilat e përkrahin. Gjeracina, falenderoj për këto informacione, do të kemi raste edhe nesër dhe ditëve të tjera të jemi në transmetim të drejt për shkak se kemi një minutazh të kuvizuar në edicion qendror. Faleminderit shumë.